për fillimin e vaksinimit, duhet kuptojmë që është një proces. Sot fillojmë me Tiranën. Ne nga nesër fillon shpërndarja e vet vaksinave, të cilat janë tashmë të depozituara në Institutin e Shëndetit Publik në rrjetin e ftohtë, pra në këtë zinxhir ftohës, do të vijojnë në shpërndarjen pra në të gjithë njësitë vendore të kujdesit shëndetësor, nga njësitë vendore të kujdesit shëndetësor në qendrat shëndetësore të cilat do të organizojnë ashtu sikurse edhe kryeministri e përmendi në shkollat përfaqëse vaksinimin.